minimum in under 21. Selektori kombëtarët së Kosovës Bernard Shalandë është deklaruar për dy ndeshjet kualifikuese të Kupës së Botës Katari 2022 që zhvillohen në muajin tetor. Shalandë ka thënë se ndeshja me Suedin do të jetë shumë e vështirë, duke njohur cilësitë e këtij ekipi. Tani duhet të shkojmë në Suedi, dhe Suedia është një ekip shumë i fortë dhe kundërshtar të jetë i vështirë. E kemi parë Suedin në Euro 2020, ku i ka shkaktuar probleme se cilit kundërshtar. Është një kundërshtar që luan futbol të fortë dhe me lojë fizike i apo mundëson kundërshtarit të aplikoj lojën e tij. Por ne duhet të tregojmë veten edhe në këtë ndeshje. Bernard Shalandë shprehur shumë i kënaqur me afrimin e ri të Kosovës mes fushorin Toni Domxhoni. Domxhoni ka luajtur te Curiu dhe me ekipin U21 të Zvicrës ku ka luajtur shumë ndeshje. Është një lojtar i mirë, saktësisht mes fushor modern i futbollit. Do të thotë është i mirë me topin, por gjithashtu mund të luftojë dhe të jetë i fortë në anën defensive, si dhe të jetë efikas në anën ofensive. Pra, është një lojtar që punon për ekipin. Tani në Holandë nuk po luan shumë sepse konkurenca është e fortë, por është lojtar shumë i mirë. Shalandë u pyet edhe pse nuk bëri asnjë zëvendësim ndaj Spanjës, duke thënë se zgjedhjet ishin të limituara. Asri Selmani ka marrë pasaportën e Kosovës dhe është i gatshëm për Dardanet, ka konfirmuar menaxheri i kombëtarës Bajram Shala. Kosova do të luajë kundër Suedisë më 9 tetor, ndërsa pas 3 ditëve e pre Gjorgjinë në stadiumin Fadel Bokri në Prishtinë.